بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين في أمور الدنيا والدين. رمضان ذا قرآن ين دو شوك نغوشت تصلت الله جل شانو يكا باشكو سن كد دنيا سن بوتن تيتر سن آهرات كد دنيا ديم سا قرآن كفلو مزبريت نموين رمضانت ذا نبوتن تيتر نخطر قو پیغمبر علیه السلام القرآن و رمضان يشفيان يشفعان قرآن اذا رمضان درمیتسوين پر روبن پر نیریون دیتن جوکیمت دو مثان قرآن اذا رمضان ين دو شوک نگوشت سن کت بوت سن بوتن تیتر اذا نا ماس ين شوک نگوشت ما سن دایم سن نکشت میر من دا شوک تنگوشت مزویتی اذا تیتویم جات رمضانت می قرآن Jo që po throsu me jetu me Kur'an vetëm gjatë Ramazanit, gjithmonë me jetu me Kur'an, mirë po në Ramazan, me shtu edhe më shumë. Po që kemë për qëllim me shtu edhe më shumë, nuk është për qëllim vetëm leximi, po është për qëllim edhe meditimi, edhe praktikimi Kur'anit. Shumë të ri, shpesheri shuhëm edhe na bojnë pytje, se preokupim të tyre kryesu në Ramazan e kanë, apo kry hatmen. Apo muna me përfundura leximin e Kur'anit gjatë Ramazanit. Ndërso pak për e tyre e kanë në vëmendjen e tyre se so po e praktikaj Kur'anin, jo so po e lexoj Kur'anin. Mendoj që këtë pikë duhet më vetëdisu na si musliman ma shumë. Po, leximi Kur'anit për një shkruaj një dim, në ka tregu pejgamberi alayhis salam, i kemi 10 sevape. Dhe djetarët i kanë numru, ka thonë, janë ndikon 1.300.000 shkronja që i bjenë 1.3 milion sevape me ledzu një hatme. Kjeko sevapin e vetë. Por nuk ka zbrit Kurani vetëm me ledzu, edhe mos më preokupu se so pëzbatojmë, so nuk pëzbatojmë. Është një fjallë e mirë që më ka pëlqy shumë kër e kumë ledzu, thejke, mos shika, mos tjetë preokupimi jëtë kryesor, se ku kam rri me Kurani gjatë Ramazanit, po preokupimi jëtë kryesor le tjetë ku kam rri Kurani me mu gjatë Ramazanit. Jo so le dzova, po do me thonë so këj Kurani me përmisej. Ky le tjetë, vëmendje ju në këtu le të përqëndruam, so po përmisuam me Kurani gjatë mujtë të Ramazanit, a nuk është ma mirë zbatimi i një urnit Kurani, se so kretë, ledzimi kretë Kurani. Nga njëherë da preokupim, po thamë, e kemë, so po lexojm, a nuk e kemi preokupim, so zbatova, so ajetet i lexova, cilin ajet prej tyre zbatova. Për shembull, një vojzë e cila nuk del mirë veshë, a nuk do të më sin preokupimi soj këtë Ramazan, jo vetëm a lexova hotmen ajo, po a nuk po veshla më mirë, a nuk më nxjesh hijabin, ose për çdo punë tjetër që mos më zgjat. Për ata transmituat një fjallë nga sahabët, të cilët kanë thonë, rubë betalin lënë Kur'an, o lënë Kur'anu jelë anu. Konë dështë a ledzuës i Kur'anit, ndërso Kur'ani ato e malkan. E qysh kanë thonë, kanë thonë, Kur'ani thëtë, malkimi zëtë që vëmbi gënjështaret, a i gënjen. Malkimi zëtë që vëmbi zullum qaret, a i bën zullum. Edhe pse vetë i ledzën që ato e jetë. Vetë kalën a jetët cilat flasin për gjuna qartë, a i kreta të gjuna e bën, ndërso shpresan me morë atje shpërblimin. Nësë po dojna mja hub kërkujt shpërblimin, mirë po për sendrimi juën, letjetë so, për ledzojmë po so për praktikujmë. Ku kam rri që kë Kur'an me përmisimin tënë, edhe si që ka thonë Abdullah ibn Mesudi, ka thonë harri ku bihil kulub, levizni me të, me këtë Kur'an zemrat. La e kun hemmu ahadikum, akhirës sura. Mës tjetë preokupimi ndë njënit për juve fundi surës. Mës tjetë preokupimi vesh kur për kry hotmen, kur për kry surën. Po, so po më livrit zemra me këtë Kur'an. Prandaj, tjetojmë me këtë Kur'an, vedisojmë ma shumë këtë aspekt, të ledzojmë sa të munëm, po mbi gjitha preokupimi është se ku pa arri me këtë Kur'an, se Kur'ani nuk ka zbrit vetëm me ledzu, po ka zbrit me ledzu, që tani me kuptu, e kur të kuptojsh me praktiku, me ndryshu jetën, Kurani nuk është një libër që lexohet vetëm në Ramazan, Kurani është një sistem jetën, një plan program jetën me cilin duhet me jetu një si musliman. Prandaj të jetuj me Kurani dhe për Kurani
Edhe përshëndesëm me përshëndetjen e cila ka orë në Kur'an, librin më të mirë. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.